Dënimi me 2 vite burgi atriatik lallës kanë zitur praninë e madhe të medjave përballë shtëpisë së ish kryeprokurorit. Me sa duket, kjo gjë ka acaruar bashorten e lallës, e cila me një gest të pahishëm në praninë të fëmijëve u ka drejtuar gazetarëve gishtin e mesit. Kujtojmë se sot u dha vendimi i formës së prerë nga apeli i gjykatës së posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. Lalla për një javë është larguar jashtë vendit për të mjekuar në një klinikë private. Nëse nuk paraqitet pas lënies në fuqi të vendimit, da ish kryeprokurorit mund të shpallet mandat arresti e urdhër kërkimi ndërkombëtar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.